Për vroshme tim. Ja, ja, ja. Ty të bjenë se ti e një kosiri, jo, jo. Sa ti e ti? Jo, ti. A je sigurt? Po, 100%. Publik i dashur, mbarë shqiptarë. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhën këtë emision në festim Kosovë Show. Prej këti momenti flet legenda kongës Shqipe dhe skenës shqiptare Sabri Fejzullahu. Falem dhere shumë. Të ndëruar o zonja zotri, të ndëruar o motra e të respektuar vlezër. Po ju drejtojem juve që e për cilëni sonte këtë program televiziv, edituar nga emisionin më i shikuar dhe më i klikuar në ish Balkanin, në Evropën juglindore, në Kosovë Show, me producent, drejtore ekzekutiv, zotri Shpëtim Deskun. Ta unë kësha zemër. Urdo Shpëtim. Sonë të basë jemi në White Garden, një vend gjigand, një vend i bukur, me një dekor të shkëllqyshëm nga VG dekor, quhet basë kjo dekori që ka dekoru sonë dhe këtë vend mrekullueshëm. Sonë të është një ata ma e gjatë e këti viti me këngëtarët më të mëdhenj të skenës shqiptare, duke përfshi Sabri Fejzullahun e dhjetra të tjerë që do të vinë sonte të performojnë këtë skenë festive të natës më të gjatë të vitit 2021 që po hymë tash, edhe pse kemë pasë basë një vit ju të mirë, po veli moment që du të knaqë me dhe napak. A pajto është? Shumë. Nuk është vetëm Sabri Fejzullahu, këtu ka yje mbi yje, sonte që marim pjesë, po për hirë të asaj që mos ja marim kohën juve, sepse ju keni dëshirë që ti dëgjoni ato këngë, që ti përjetoni ato këngë, që sa do pak për një moment ti harroni brengat, halet, dertet e juaja, sepse jeta nuk është vetëm mjaltë dhe qumsht, po jeta është me halet me derte, po natyrisht, sonë të janë ata preferuarit tuaj, janë ata që janë munduar ti bëjnë, po flasë edhe onë, ti bëjmë këngët që juve ju pëlqenë, që ju ndoshta i doni, nëse nuk ja kemi qëlluar shijes suaj, ne kërkojmë dhjes, kryesoria jemi munduar. Viti tjetër vjen prapë, do t'i bëjmë prapë tjera, në qovë, se kemi qëllu. Bac, të gona, ti veshë zakonisht bukur, po të gona sonë të kaq elegant, kaq i bukur, kusht ka veshë? Sonë të mua dhe ty, dhe edhe 4-5 këngëtarë të tjerë, garderobën për ne e ka bërë Labinot Gashi, Labi. Labi jonë. Një kafe me Labin, po Labi jonë, jahongësha zemrën. Po pra. Labi me emisionin tina, më të shikuar jahongësha zemrën, njeri shumë i dashur e shumë i zemrës tonë. E kjo Shpëtim Desko, të ndëruar a zonë e zotri, me punën e sinqertë të ti, me angazhimin e ti maksimal, është munduar që sonte, ka patur momente shumë të hidhura në kuptimin e asaj emocionales që të bëjt diçka sa më mirë. Ju kisha lutur që të përkrahim sonte punën e palosmet dhe angazhimin e ti, mos them edhe anën materiale që ka sakrifikuar që tjetë kjo mbrëmje sa më mirë, sa më ma edashur për juve. Vëtë jam, sonte është bërë një punë e madhe, falë këngëtarëve si ju, dhe shumë yjeve tjera që janë sonë të këtu, po një ekipe madhe që është marrë me tërë këtë organizim, stafi në Kosovë Show, ekipa jonë e madhe, Avniu i jonë. Avniu, Avnushi. Stafi jonë që është i palashëm, Arta, Limi, Cimi, për e kam pas një djallë që ju kanë dimu sonë të edhe me pastru kërë njëre. E aje ka qenë një kolegi imi dhe artisti malë, Labirot Gashi, që edhe ka pastru. Dhe më thonë është bon, është bon një ekipe madhe me ardhë derin këtë notë sonte që jemi në ndrimin e mutëve. Sa mirë njëzit që, si me thënë, që nuk kanë komplekse në punë dhe nuk kanë rivalitet, nuk shfaqin rivalitet për tjerët, Labi që të ka dalur në ndihmë sonte, falimderoj nga zemra Labin, sepse është artist, bravo i qoftë, e po ju drejtojmë pak diasporës, diasporas pjesa më e dhimshme e jetës sonë. Si vjetë mungesa diasporës është ndirë nga ona materiale, nuk është ndirë, nuk është manifestuar në Kosovë, sepse vlezët dhe motrat tanë, ku dhe që janë nga shtetit e bashkuar dhe në tanë Evropën dhe në Australië dhe në Kanada, ku dhe që janë, kanë sjellur para për të ndihmuar familjarve, vlezërve, motrave, prindërve, agjallarve, dajallarve, fshinve dhe gjithve të tjerë. Sonte,
ju dëshroj atyne që të kenë shëndet, që të kenë barësi, që e lutë Zotin e madhë që t'i ruaj ata si kurse sytë e balit, jo pse na sjellin të mira materiale, po sepse ata janë largë neve, janë largë trojeve të tyre ku kanë lindur, ku janë rritur ku. Sa do që jeta e tyre është e shkëlqyer atje, po ajo shkëlqesi është me djerës, me mund, me sakrificë. Ata që janë në diasporë, këtë programe përjetojnë sonte kush me lotë, kush me busheshje, kush me dhimbje, ju mungoj njerës të afer që ti cakrojnë gotat e ti thonë gëzuar. Kështu që kisha thënë unë, pas taj ti do të mbyllësh, ku dhe që janë, këta në diasporë, ku dhe që janë, Zoti i madhë ju dha shëndet në një, gjithë familjarve ku dhe që janë, pas shëndetit ju dha mbarësi, punë të mbarë, e të mirë, e di që i lodhëm, ju dha Zoti lumëturi, pace, tolerancë, begati në sofrat e tyre, në truezat e tyre. Qka një ma e mirë, oj, lumi Zotë, për shqiptarët tanë, për vlezët e motrat që janë në diasporë, ndihmoj o Zotë, ta keni jetë sa më të mirë, sa, dhe ti kujtojmë gjithmonë e ti kemi në zemrat tona. Sa letë, bacë është me të pasë ofërë se e krymë punën shkëllqyshëm. Jo, nuk është për atë. Jo, e ndijen dhe e përjeton zdo fjallë që e fletet dhe zdo tingull që del nga zonë jëtë. Bacë, unë du më të falendëru edhe ty, ja, që të urojmë shumë fatë dhe shëndet dhe shumë vite tjera të festojmë së bashku dhe në Kosovë Show, dhe në Lobby Party, Op Lobby Party dhe në shumë emisionet tjera. Bacë, ky vend i bukur që sonde e kemi këtu, nga ka mundësu të kemi tri skena paralele, e këtu jemi unë dhe ti skenen nëmër 2, dhe me shumë kratësi ishim zhvendos në skenen nëmër 1, se kemi dy mësafirët që dhe ti dënë shumë, e ato janë, e shumë e tash. Pa tjetër. Gëzuar. Gëzuar. Intervista e parë, ose e fundit për 2021, na vinë dy bilbila, kur thojmë bilbila, na vinë menë shumë bilbila, amon këtu janë kulmi bilbila. Intervista e parë për këtë natë, jam shumë lumtur që i kam shumë afër vetes këtë natë festive, ndër motrat më të famshme shqiptare në botë, motrat Mustafa. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhë, gëzuar urime këtë vit. Safetja dhe Sahidja, dy motra, dy bilbila, dy emrat njohur për këtë rreth shqiptare, sonde janë këtë natë festive, edhe po më duket për herë të parë në Kosovë Show në natën festive. Safet, si je? Mirë, shpëtim. Si keni kalu këtë vit? Me thonë mirë, nuk ka qenë mirë. So ko bashkë mirë? Ka qenë një vit pak i pështirë, po shpresojmë që të kaloj kjo pandemi edhe kisha dosht me ngushtu gjithë familje që kanë humbur më dashurit e tyre. Shpresojmë viti 2021 tjetë një viti mbarë me shëndete, me gjithat të mirat. Saide, fala pak për kongën që sonë të keni me prezentu një kongë e re, një kongë po më duket, na kemi ndëgju së bashku, një kongë që kam i pëlqyë dhe publiku tonë. Po, kemi bërë një kongë të re, është me tekst edhe muzikë Kreshnik Avdiot, orkestrimin e ka bo Artan Lezin. Po. Ka do një kongë, mendoj që shumë e mirë. Cila e një kongë ma të krimtarët e kongë, atëja, Safetja? Cila ka një për shumë të kongë? Nuk e di herë muë në Kërçeke, kur e tjerë shaktët i ka bërë në ndru një tjetër. A, bërë në ndru. Kësta i rade këshim koma shumë në zgjevë, se ishmi neje. E dim gjithë se nuk ka qenë viti mirë, viti mbarë për këtë botën edhe për neve shqiptarëve, po sidomos edhe këngëtarët i ka godit shumë në për punët e ty në shpresëm që viti 2021 jetë viti suksesit, a ju ka pengu, sigurisht e po? Po, me thonë drejtën viti 2020, i shala nuk përsëritet asniherë dhe në jetë kujtesin e hidhur të krejtë botës, jo vetë në shqiptarë. Sa i përket neve si këngëtare, do me thonë ka qenë keq për neve, për çdo biznes, për çdo njëri që ekziston, sot është me dërtit e kona të mërshme, si për fëmijë, si për shkollat, si për krejtë. Urimin për... Inshalla, viti 2021 na sjell shëndet në krejtë botën, edhe mos të përsëritet. Edhe dasmat më kthyu ka mirë, s'u kanë keq. Edhe dasmat edhe krejtë. Çdo gjë kthehet. Urimi juaj për shqiptarët për 2021. Urimet më të përzemërta për shqiptarët kudo që janë. Shëndet, paqe, begati në për familjet e tyre, kudo që janë. Faleminderit shumë. Nuk kena më zgjat shumë se sonte atmosfera s'ka mund dal. Publiki dashur bëni gati për një këngë që çdin
me vajtu për smiri motrat Mustafa, një kongë që kam jau prej këshpirtin në këtë natë festive, në Kosovë Show, motrat Mustafa, falimderi shumë, gëzuar, vitin barë dhe shumë suksese. Falimderi shumë, gëzuar. Gëzuar. Momentet mira vazhdojnë t'jenë pjesë e kësaj nate, shumë artistë, shumë këngëtarë, shumë njerëz që i don publiku, shumë këngëtarë që kanë karrierë gjatë dhe karrierë suksesshme. Unë i du krejt këngëtarët, i respektoj krejt këngëtarët, e din kolegët, i du krejt artistat e këti veni, po i kam të të veçantë edhe unë, se jam një farë lokalisti, apo din kështu, kur është pyetje për shembull Leonora, trak më bën shpirti. Pse? Pse është diqysh e konsideroj si shtëpisë, jemi për një Pini venjet i ofre dhe në këtu momente po busqir skena dhe po shëndrit skena sepse është këngëtarja e madhe shqiptare ofre meje Leonora Jakupi, një emër i përveçëm i këngës dhe skenës mbarë shqiptare. Leonor, gëzuar dhe mirë se na erdhën në Kosovë Show festive, po shkëlqen si gjithmonë, publiku të ka dashur rokit për kaq vite, sonë dhe je bashkë me ta në ndrimin e motëve. Zuar Shpëtim, faleminderit shumë, për mua është nderë dhe knatësi natyrisht me qenë pjesë e të gjitha programeve që ti realizon, jo veç se je jonë si me qështë ati, po je më të vërtetit artist, edhe
gjithçka që ti bën e bën me kreqenjen tonë. Mos më skuq. Shpirt, jo sinqerisht po ta them. Edhe padyshim që janë ndër programet më të ndjekura, më të bukura, kështu që qysh mos më qen pjesë. Mirë, mos i jemi ndrimin e mod të tregojë shqiptarëve qysh ka mundësi me nejt kaq gjatë skenë dhe me dosht kaq fort publiku. Qysh? N'kom. N'kom. Domethënë me nejt drejt. Me nejt drejt. Vertikalisht. Me qenë sinqert, me punu shumë, me qenë afër publikut me sinqeritet. Kjo ka shumë rëndësi. Mbaj një pyetje kështu, mos më rani publiku, a je këngëtarja më e bukur në skenën shqiptare hala? Jo. Kush mund të më kanë pa më bukur se son do sot këtu? Unë s'kam menduar asnjëherë për këtë pjesë që po thotë, ka shumë sinqerisht. Lemnor, për këtë fund vit po më duket i bogati full kështu. Çka ke na pitje? Se zakonisht ti je plot befasi, je plot projekte serioze, je shumë kërkuesën projekte, nuk e bani projekt vetë hajt ta qesni këngë, po e bani projekt që mendon që është okay dhe mandej lëshon te publiku. Këtë vit do të vi me një kongë solo, një kongë të shumë të bukur të realizuar nga Irkens Hyka dhe një potpuri me mikun tim, me artistin e jashtëzakonshëm, Asim Goshi, dhe uroj dhe shpresoj që të pëlqejet prej publikut, sepse më të vërtetë është një përzgjedhje delikate, po shumë e veçantë për publikun. Po, ka diçka që bëndrenin sa neve s'na pëlqen. Hajt pa shtik, kështu, ti dhe Asimi dytë një venje, po më nej, me priardhje dhe skoqora pa dalë shumë. Uroj që të pëlqejet, sepse me të vërtetë, si që të dinë dhe ti, gjithë që ka është bo me shumë zemër. Edhe me shumë shpejtësi, edhe me presion të kohës pak besaj. Absolutisht po. Lemnor, që ka e thunë shqiptarëve për vitin 2021? E kam pas një vit, jo të mirë 2020, e dinë dhe ti edhe në gjithë, dhe këtë bota atin që ka qenë një vit bukur i ranë, që ka presim, që ka e thunë ti për 2021? Uroj që ta kemi shëndetin, unë qdo vit e kom uru këtë, po këtë vit, sinqerisht, uroj që ta kemi shëndetin e plot, uroj që dalim nga kjo kriz, kjo situatë që na ka kaplu të gjithve, uroj që mos ta përjetojmë humbjen dhe dhimbjen që kemi pas, sepse nëse jo në rrethin tonë të ngushtë, diku miq ose familjar, kemi pas të prekur nga kjo pandemi, uroj që të mos përsëritet më dhe ta kalojmë vitin tani këtë vit me mathareshëm. Emisionin e fundit 2020 festiv, e kemi jemi konë bashkë edhe na ke pas premtu që në 2020 ka mundësi edhe martu. Shka ndodhja pandemija? Pse u shtyqi ka punë, pas më ndërëson? Paj, kisha qef me bu me dasëm, me dasëm, naturisht që pandemi. Me atmosferë. A ka mundësi në 2021 të më ndodhjo? Uroj që... Del vakcina mas pari. Uroj që ta kemi shëndetin të shojmë, 2020, 22-ën talëzë. 2000... Që është për shtyrë, një ka që ka laj, hajtë, që me thonë e lepimi kafe. Leonor, për të thamë edhe një qëka së ta kom thonë kur, sërë ti është pjesë e emisioneve në Kosovë Show, në vinja 30 mesaje për një temë caktume. Të gërënat lutëm ku i blenë fustanat Leonora, dhe më thonë është një pyjtë që na do të më përgjizë, të ashtë në këtë pyjtje. Ku i merë, a jo rinë tonë me njësoj si kur ty kretë vojzëva? Nuk i rrinë gjitha si Leonorës. Êshtë e vërtet që jo vetëm për fustanet, po më pysin për gjithësi, për flokët. Unë e thashtë për një temë caktume. Po, është e vërtet. Natyrisht, na kena femra shumë bukura, po nuk jo të gjithat duhet duke njësoj, jo të gjithat kanë njëtin trup, njëtat për masa, po nëse shkojnë dhe realizojnë veshët të njerëzit adekuat, natyrisht që mundën më dokë, diçka si unë. Val, a kemi shku në përdas ma vitin 2021 me këndu si mësa për special? Dhe me shku, a? Dhe me thonë që kjo rrisia që ti e këndu. Njerë për përdas më në teme, ma ndej rrën. Ma ndej me shku, okej. Leonor, a shkojmë të skena numër 2, të ndëgjojmë kongën projektin e fundit. Publiki dashur, këngëtarja jonë në madhe dhe mikja jonë, Leonora Jakupi, për ju në sante në Kosovë Show Festive. Hajde, Leonor, gëzuar. Gëzuar. Ndras të vekuton, kush po qanem, qansi se zaon për jarane. Qansi se zaon për jarane, dushke banone mal po i thane. A e ti në besë në
që ma ke dhone. Kur ta anitho ishe zanin tane, ndek me kon, tho ishe qohëna në kome. Thank you.
lashe të lindi pa behane. Lumja ti moj për atë nane që të lindi pa behane. Moje dashur me syte zi, tuj me ndu moj ke hil kry, ke hil gjak moj ik prej meje, se mi lujte me të prej kreje. Moje dashur me syte zi, tuj me ndu moj ke hil kry,
Me fini kafe.
harrove atërt mërzi Prej sa vajt derin drek Kam kri qiko me vzate Qka u po puna me ty A harrove atërt mërzi Mos me ndo se me mullu A e din me kën kepu Mos u ban lullem me fer Mos me zonën as një der Jam t'jall, trim t'a i Zull me ban kush fjallën dy Serios jam le t'a qni Me mnyt bish pak se salti Jam t'jall, trim t'a i Zull me ban kush fjallën dy Serios jam le t'a qni Me mnyt bish pak se salti Pa note e gjatë, sonë dhe notë 2021, jemi në Prag, jemi në fund të 2020-ës, që lutëmi që viti që vjen tjetë një vit i begatëshëm, sonë të pjotë artista, skenografi e mrekullushme, e kemi hapë me legendën e madhe të Kongës Shqipëre, Sabri Fizullahu me herët, dhe tani i kam këto ofër dy artista të mëdhaj, që i donë publiku, i donë skena dhe i donë mbashët aria, Mimoza dhe Don Sabriano. Mimoza, mimra më dhe mirë se na erdhën në Kosovë Show Festive, bashkë me legendën Sabri Fizullahu. Mimra më mirë se u gjeta dhe kam knatësin që sonte kam përformu një kongë shumë bukur me legendën shqiptare që njo e kena e dina krejt është Sabriano dhe kam knatësin që kam një kongë më në fund me te. Tregona, për ide në kongës, kush ka e që njësi, hajtë të bëjmë një kongë bashkë, të bëjmë një dy bashkë në pak, kush i shkendijat e para bëtë të kongës? Shkendijat e para, unë sebep që thujnë, po. Asështë, po është Avniu, Avni Selimi, menageri jem dhe miku jonë, Avniu më ka thonë që duhet të bëjmë një duet me Mimozën, kemi pas edhe para 5-6 vjetë dhe më plan për me bëjmë, po, që e në kohë edhe bëmë, edhe jam sincerisht, jam i lumëtur që e kena bëhë bashkë me Mimozën. Mimoza është shumë e re, po Mimoza është shumë e përvojë këngëtare, këtu e sa vite këndonë, edhe besoj që... Vete me ofër basë regjia, dhe me ofër me majtë mikrofonin, po? Mujtë të filloj edhe njerë për i filimin. Kur dushti? Hajde. Hajde. Shkendijat e para. Sebepi kësaj kongë është menageri im dhe miku jonë, zotë Avni Selimi. Me Mimozën, Avni ju më ka paston para 6-7 viteve kemi pas në dërmend me bo një kongë, po nuk e kysmeti edhe si vjetë më tha që duhet me bo edhe unë e pranova me gjithë zemër, sepse Mimoza është këngëtare shumë e re me vite, po shumë e përvoj, sepse ka filluar në moshën 14 vjeqare për me këndu, e ka një bagaj të madhë, edhe e ka publiku në mbarë shqiptarë, edhe natyrisht është kënaqësi me punu me Mimozën, me bo kongë bashkë,
Dash Zoti që t'ju pëlqej kjo këngë gjithë shqiptarëve kudo që janë, edhe çka më thon tjetër, edhe që të paguhet mundimi yt edhe investimi yt edhe puna jote. Duhet me fol drejt. Ti je ai që e kam thënë 100 herë po e them prap. Ke investuar për këtë këngë tonën, Mimozës edhe Timën, ke investuar edhe 5 këngë tjera për mua dhe gjitha këto këngë që janë bërë sonte ti ke investuar ato edhe po kot nëse publiku nuk na don. Bashkë me publikun i kalojmë këto. Unë e di që Mimozës i dëshiroj gjithmonë shumë sukses, shumë nga zemra i dëshiroj sukses. Jo, të lutem, dëshiroj shumë sukses, të prifë të marrën jetë, zatë që shështë duke të pri, edhe e kurozofsh jetën këtu, që po thonë nalt, ap, mas nalti. Mimoza, mere mikrofonin të lutem. Jena një kohë shumë gjatë. Sa të shku në zohë? Mimoza. Edhe 100 vjetë tjera. Falinderit shumë. Mimoza, ju tani në Zvicër dhe ardhja prej Zvicrës është liruher, është mbyllën këtë vitë. Besoj që keni pas probleme dhe lëvizin në Kosovë, po që për festën e vitit të ri jemi së bashku. Ura jam shqiptarëve këtë fest dhe tani e kemi kongën së bashku. Urime 2021, dhe është zoti që 2021 tjetë një vit më i mirë për gjithë. Si që dhim kjo viti 2020 ka qenë pak i jo i mirë për gjithë, por që shpresojmë që 2021 të kenë të gjithë shëndet, lumturi, harmoninë, familje, gjithat mirat, kudo që gjendën shqiptarët. Publikë dashur, gëzuar juve, gëzuar edhe mysafirëve tonë dhe ndjekim një super projekt nga Sabri Fejzullahu dhe Mimoza Shkodra. A je maj bukra botës, a veç po mdukesh mu? Më të hatë ty atë zemër, pse kur s'më ke besu? Të këm besu, kur se dija pse besoja. Atëher kur përveç të jetë jetër nuk me ndoja. Haram, haram, ja bona veti, dyher një gabim me ba. Haram, haram, ja bona veti, dyher me një grok me da. Dyher një gabim, nuk e një dashnia. Në shpirti tim nuk fiton trafia. Dy heri një gabim të u nuk lejohet. Thjesht o shpirti im ti nuk të të bukur, po du veç me të mar erë. Edhe një herë pas jetën, besom edhe një herë. Ti mire ti jam kapsha që s'ka për dijet. Sa të besoj, unë ty besoj që veç po shije. Haram, haram, ja bona veti, dyher një gabim me ba. Haram, haram, ja bona veti, dyher me një grok me da. Dyher një gabim nuk e një dashnia. Kur në shpirtin tim nuk fiton trafia. Dyher një gabim të u nuk lejohet. Thjesht o shpirti im ti nuk të besohet. Vazhdon festa e madhe natës me dëgjat, nata vitit ri. I kam këto dy artistë që sa herë që janë bashkë, normalisht suksesin e kanë full, po këtë vetë pandemija pak e ka bëu vetën. Tash, kur është lafi, apo kur është tema të këngëtarë,
edhe në për kafiqa nuk përjoj me pagu mos e këngëtora, din si kur këtu një regur ko për studenta, mos e student, mos e lektor kur diplomon. Kaltrin edhe Alboni. Gëzuar, Kaltrin? Gëzuar këtë vit. Shpesohem që këtë vit mos tjetë ma, kështu vit i... Po s'na përsëritet kur ma vit si këtë. Vit pa zhurëm, vit pa atmosferë, pa nuse, pa shumë njerëz. Kaltrin, që kalove këtë vit? Unë... Mesin e krisë kësaj, fatkeqësi e kisha me qujtë se jemi përballë me këtë pandemi që se kemi prit edhe se kemi paramendu besoj askush, po për mu ka qenë koha më e mira, e kom pas bashkëshortën shpe burin, djalin gjithë kohës edhe kjo më ka mungu atje në Londër, kom qenë gjithë kohës vetë, këta muj i kom shiu ma shumë qasë. Dhe me thone, pas ke kësy kohën në aktivitet familjarë, kështu, të ka mungu dosë? Unë e kom gjithmonë, e kom aktivitetin familjar, po... Po ka njëherë vera është ma e nga ku me s'mundesh me pasat komoditet? Përveç atë një muj, atë një muj e gjysh ka e kap sezona e verës, po normalisht që dikur filloj mu bo edhe tepër, fillun me na mungu edhe publiku, ma shumë se parët. Parët, ma ndej pak në në dytë. Jo, ma shumë njerë. Këtë ka pak? Besëm, ma shumë njerë. Qka pret për këti projektit këti viti, 2021? A ka me konë si viteve të tjera që ka pas sukses të madhë dhe keni qenë ndërkëngëtarët ma të ndjekur një YouTube dhe ma të kërkumë në përdasë ma... Shpëtim është po bëhen sa vite Alban 4? 4 vite... Nuk di më falë, po pëse se martut, të përdo që të në kohën bashkë kryni një herë dhe herë. Shpënojmë që 4 vite dhe problemin e kemi gjithmon të kankët dhe gjithmon i realizojmë momentin e fundit gjithë shka. Këtë herë kemi bua dhe momentin e fundit. Po, besoj që këtu, në këtë situatë kërë punojmë nështa pak shpejt, po në impresion, po mirë gjithë shush jemi mundu me sjellë dhe qëka të mirë. Bravo. Alban, viti për ty të kemë posë dhe në emision, në ka mëngu Kaltrina se përshkak se jeton në Londër, s'kena mujtë me posë shpesht në emision, të i kështë janë pjesë edhe emisionin vjavore, si vjetë projekte, ka më konë on top, a jo? Letë shpresojmë që njerëzit do të knasën me ta, qysh do që pritet në me rëndësi është mi bo njerëzit me harru, si do mësë si vjetë me harru momente të këshia që kemi kalu shumë, të pak të më për 10 minuta apo të polici. Uroni e u shqiptarëve këtë vjetë 2021? Urime, shqiptarë ku do që jeni, do shë zotë mos presim kur më kësi vite, se kë gjithmonë me të mira, me gëzime, e të festojna që ashtu qysh dina në shqiptarë për më knasë gjithmonë. Publik i dashur, në skenën nëmër 2, Kaltrina dhe Alboni me kallë flakë që është dingëta. Gëzuar. Të lumet na që jem shqiptar, o, o, jem shqiptar, na ku shkojmë e kallim flakë, o, o, e kallim flakë. Të lumet na që jem shqiptar, o, o, jem shqiptar, na ku shkojmë e kallim flakë, o, o, e kallim flakë. Lumet na që jena shumë, o, o, jena shumë, dasma tona bojna ljumë, o, o, bojna ljumë. Neve nuk nadi me t'mali jo mor jo. Si djali, po mor po, po mor po. Veç me ardhusja si djali, po mor po, po mor po.
pëmën, pëmën, dardëm, dardëm, oj pëmën, pëmën. Erdhe morë, moj vlaun të me, erdhe morë, moj vlaun të me. Djalin gurbet qanë, po e martojmë sot. Derdin lot gëzimi, se është e repar. Po e martojmë sot, e djalin gurbet qanë. O, djalin gurbet qanë. Qunat në gurbet, e na i namanet. Nana edhe baba, nusën e me jaqet. Qunat në gurbet, e na i namanet. Nana ose baba, nusën e me jaqet. Shni aty me krapo të pret. Dasëm ke naftu shokët e rinis. Se kërkove ti i kemi të shpis. Oh, i kemi të shpis. Qunat në gurbet e lojna manet. Baba ose nana nusën me ja gjet. Qunat në gurbet e lojna manet. Nana edhe baba, nusën me ja gjet.
jemi këthy prap në skenën numër 2 në Kosovë Show, bashkë me dytë më dhaj, dytë gjatë, Njoni Kuq, Njoni Jo Bashi Kuq, në këtë natë festive, një aktore e mrekullueshme, një kolege jamja personalisht që kemi kalu shumë kohë bashkë, kemi luajtur bashkë, kemi qenë bashkë, edhe një këngëtar që është pjesë e në Kosovë Show festive, zakonisht dhe ka sukses të jashtëzakonshëm. Para meje, anash meje, Ryva Kajtazi dhe Ylli Demaj. Ryva, e kuqe për vitin e ri? Pari shumë faleminderit për prezantimin. Ishte një prezantim që çkemë ata. Briljant. Ishte një prezantim briljant që do të kam. Pas na pas nevojë aty me një ça lav data kështu për vetëm se jo. Jo ti meriton se për më i aktorë mirë dhe këngëtar dhe mirë dhe i shok të qysh. Atë Ryvën në publik e dashur nuk e numërojmë shoqe, shok. Apo din Ryva devjen me traktor të zë ja. Po unë marr edhe si kompliment kur më thonë ti e ha vet. Po bre. Po po ti je burr të qysh. Sa vart jemi bashkë me Ryvën dhe me Yllin, atmosfera është shumë e mirë. Ylli, merë mikrofonin. Që shkallohen këtë natë, Yll, edhe pse ka qanë i vitë ju bashkë mirë, po që shqiptarët festojnë edhe në kriza, edhe kurë mirë dhe kurë keqë edhe... Na jena mësu me keqë, me kena kalu shumë për beti edhe këto, kësë me epizode kalu. Ama keqë, s'ka kush kom bëthua? Jo, jo, i shalat në zoti me kaqë me mërfun, po jena mësu na me kalu keqë. Jena bo, rëp, jena bo rëp. Fregola pak për bashkëpunimin, qysh? Erë kjo bashkëpunim, pse ju dy? Me Ryvën, nuk është bashkëpunim. I keni bollën më herët, po, po një kur. Para 3-14-15 vite, 16-20. Që sa kënon ju më falë që këtë pasë? Pjetë, pjetë ishit. 99 vite kohën, të më falë. Shumë, atë më falë shumë. Jo, e kena pas një një duet bashkë me Ryvën dhe me një kolege, me Adelinën. Kena kalu shumë mirë me atë për të privë. Ka vite që ka qenë, edhe kena vendosë prapë me një këthy. 10 vite kohë. Ma shumë, ma shumë. Edhe kena vendosë prapë me një këthy edhe Ryva, me një diçka pak ma ndryshe, kuptohet, ma matë modese, ma moderne. Në regull, që keni mi thonë publiku shqiptar për këtë natë festive, Yll? Unë i urojnë nga zemra, gëzuar vitin e ri, ju dëshoj shëndet pikë spari, edhe gjithat mirët e kësaj dynje e të bukur. Ryva, që keni mi thonë këti popullit të dashur tekun keq din pikë të funit? Kur gjë ma shumë se sa gjithë dhe gëzuar, kemi shëndetin rrët parë, paqen dhe sa ma shumë dashuri. Ko ke kombinu, tash këtë të këqyrë kesh mirë, me thëj, me buzë dhe me fustan. Po jena mundu, ato jena mundu. Kombinimi bukur. Faleminderit. Dytë gjatë, dytë mëdhaj, i presim skin. As ti se pas gëllon kesh me kombinu. Jo, labi për mu. Dhe të ruza Labi, i ka fajet. Labi, i ka fajet. A shkojmë? Faleminderit. Publikët dashur, shkojmë me Ryvën dhe me Yllin në një atmosferë. Që është din këta? Katë. Shkojmë. Hajden pe onda që me u knaq, hajden pe onda që me u knaq. Me më shetit në karagaq, me më shetit në karagaq. Ne qarëshio kur jam shku, ne qarëshio kur jam shku. Vajzat bukra kam taku, vajzat bukra kam taku.
i git, ljuma jo non që t'karit, për dere tu i sko kakori. Kale me de, kale moj bi, nusja e mir, don sa i git, ljuma jo non që t'karit, për dere tu i sko kakori.
Ku jam? Ku jam? Ku jam? Nuk e di ku je. Normal, i zoti i shtëpisë duhet me ditë çka ka brenda në shtëpi. Duhet me ditë. Duhet me ditë se tash ka ardhur një kohë që as i zoti nuk e din. Nuk e din çka po bën. Është në rrjetet sociale çka po ndodh në shtëpi vet. Ku jam? Jemi me ta bënë një surprizë. Tre këngëtarë dhe dy këngëtare. Shqipe, jeti mas pari. Po. Okej, mirë, faleminderit shumë, po, okej. Tash, tre, do me thonë, jonë eliminu me atën dy këngëtare, kolegë dhe dy kolegë të mitë. Janë, që ka me kënu? Tre muzikës populore, këngët vjetra, krejt gjonreve. Tre ka mas pari, kush e ka bo surprizën? Surprizën e ka bo Avneu. Avnia, perfekt. Me në krye me komandant Avneun edhe të tjerët. Okej. Tash, ti që me bone? Ti me mujtë me asilu Çfarë kësi zhondri është? Zhondri është këngë të vjetra e ki. Popullore? Popullore, arshiknije. Dy vajza dhe dy djemë. Folklore, para. Dy zonja, dy zotëria, po? Po. Perfekt. Dy vajza. Motrat Mustafa? Motrat Mustafa, mujnë me kona mos tash janë. Nuk janë, okej. Qështë doken femnat? Qështë doken këtu vajzat? Të mira janë. Që të mira janë, të regami më kështu pak përshkrumi, gjatat, shkurtat, plotat, dopta? Mesatare, mojnë vit trupit, si të mas njona për shemull, edhe pse është bononë 2 fëmijëve pëmon vetën halo. I pasur pak gra mirë? Po edhe kjo tjetra është shumë formë. Edhe kjo, a është martu me, pa martu me single kështu? Njona është single, njona është... Njona single, njona është e martu me. Mune është edhe me të prejkne për shemull, me ditë? Ja, me të prejkne. Mosh këllu. Ma muti? Jo. Ma muti sështë. Okej, mahini. Vajzat ku janë? Vajzat që? Ku? Qëta prejka parë, une? Ma herët? Jo, tjetër ke. Qëta njëta? Jo, si njëta. Okej. Veç poshtë jo, dhej që atë është kanë. Qështë një njërin qëtë pjesë në kratë, tu kush është? A je normal? Ja, që është të dhëtë me ditë. Ja, kur njëtë, s'ka shansë. Që floku për shemën? Extension, a? Folë edhe Shqipnisht këtë dhe Kosovë. A, Shqipëris? Ko nuk e di. Ko ati të qamë të tjerë? Ko janë të tjerë, s'ka lidhje. Që ta dësë vë di kësh janë kërë. E pas ka ru qafën, bravo. Marigona. Marigona kushi? Jo, a e Marigona flamurit, a mos është kjo, që tjetër është. Ka kretë komtarë, nëllë? Kolege Jona. Qësh kolege Jona? E Jona përpashme? Po, po menaj, kolege Jona e aktrimit edhe muzikës... Riva! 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 Bravo! Njo e kreva! Me këtë tjetër më me citë në rrugë me njëherë? Hajle, fol! A mos, nështëta nuk është... Ky moshkull, po, ka pas kanë servit, të ka bot ding! Po, të ushtru djolit, po! Ka bot ding, bravo! Po, edhe me hongër, ashtë të gjamirë, po. Trici, po. Që ku gulli ka po? Ko gja kështu i madha, ko kështu? Kështu kë? Nonat i kem emnoke, unë kë. Yli, yli, nonat, i në nës hajri, aman, aman. Bravo, e dymë kanë mejtë, a? Po. Dymë kanë mejtë. Vjerë shatë e një bismillah, rrujë se për nga të rrush. Edhe komën halak kam të ndume. Kalcova, njëra është nga Siberia. Lori, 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 Lori. Se tash do më gjerë. Lori, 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 Lori. Kjo, realisht të të Shqipëri. Edhe njëm ka mejtë, edhe njëm ka mejtë. Ty Edhe Abdenaj, si! Blera, ma! A, je normal, marë me këtë tesha. Ma porë në fiston të kësha po. Ma porë në fiston e kësha po. Po të rekanë bukër, po të përgëzaj. Yli, Ryva, Blero, edhe... Në në Shqipëri nga Lori, nga në Shqipëri nga Lori. Lori nga në Shqipëri. Nga Skiperia. Bravo. Qyrës tash keni me këtu popullorës, ja? Surprise. Dhe përsi, të qyrëm. Edhe ti, ja? Hine. E ma i zhavëm pak. A ma mikrofonin? E kam fikë. Lori. E ka fikë. Si e një me këtë ekipën kështu? Unë e pavet di e në time. Me që e... Me thënë drejten jam di shumë mirë, përvec se i kam kolegë shumë të mirë, i kam miqë shumë të mirë edhe një kombinim shumë interesant. Fatal, uroja shqiptarë vitin e ri, uroja u meni herë. Gëzuar të gjithë, shpresëm që këj vit të jetë i mirë, po të jetë shumë i mirë se jemi lodhë, sinqerisht. Shëndet edhe të mira gjithmonë.
Pas nusës tonë ma herët kongën që e këndove, tash pse në popullore, kush, kush tha, ka dole, pse dole? Këtë ide e Avnis, në më thonë. Avnis? Avnis nuk e aprishëm, na edhe ku pas shumë klasikën e me edhe e ka boni me fasi shumë të mirë, bashkë me këtë ekipën, kështu që më përnina mirë edhe për mu është fiduse, po në kërësisht dhe jem knaq gjatë realizimit saj me fasije. Bravo, që shka dole, klumët. Ryva, ku je me i? Që shje? E martuar tha, dy fëmijë tash e pas agro mirë, që shke kalu mirë, me këtë ekipën kështu? Mirë, fenomenal, kënaqësi me punu me ta, kur mu është ofru po noj ku ma bënë ftesën, mu dëftë si një ide interesant. Mas pari punina shumë mirë me këtë veshë. Apo të hanë, po më nëjë kështu, apo të hojnë? Jo, shumë e mirë, shumë e mirë, shumë mirë që mu dha rati me veshë një herën s'ke, kështu që po pësoj që edhe konga të përgjithë. Oshtë herapor që veshë që është të pëmë duke? Oshtë herapor, po. Lore, tia, herapor, a e ma shumë? Në pak, jemi veshë edhe njëherë, jemi veshë edhe njëherë para disa vite është e labi, labi parti, dhe aty kemi pasur veshë, do më thënë, të anës rrugovës më duket, po edhe sot, jam shumë, sinqerisht më ka përqy shumë kjo veshje. A po të grejthin këtu kështu për funi? E anës rrugovës, jo, janë a kia si rehatshme. Rehatshme, ha, bravo. Nuk kam asgjë. Dhe i falenderoj shumë ato zonjat të cilat ma mundësum. Ta kanë siguru? Këtë veshje, zonjen nga Peja, dhe stafin e saj, falenderit. A po të rinë, a po të hojnë tirë që të blerim? Se të hojnë ka pak ta? Pak, pak. Kuj ki porosit? Po adaptej ki, po adaptej. Kuj ki porosit? Avnia, nuk e di. Tirë që ta? Shqipriu, Shqipriu. Shqipriu. A e din këtë shtosi me tirë që? Jo. Jo, e të unë të regojt ashti. Pas ka shku dikush të mi qepri por tirë që, të një të zi kanë thonë këtë njëre. Edhe i kanë thonë për të mi pos tirë që si kur të Sali Bajrome, një këntarë. A e ka thonë, okej, ti kepi si të Salihit. Ja ka kjepë, ka thonë, nuk po më rrinë si kur Salihit, mu po më rrinë keqë. I ka thonë, nuk i ki bëhë ti si kur Salihit. E që do me vëgjë? I ki të mija ti. Ylli, që sheni me ekipen kështu? Me ekipen jena një shumë mirë dhe kena kërë projekti shumë shpejt. Mu ka bo shumë qefi që Avnija ka bo një surprizë për ty se ti më rritën shumë. Falem derit. Edhe mi gjitha akohën që shia mbetur Blero që ka orë me neve. E ka bo shumë interesant pjesën e vetë dhe ka qenë një jashtë zakon shumë. Bravo! Se me Lazgushin, me Lorin, me Rivin veç jemi që sa vite bashkë. Sigurisht. Publik i dashur, i kësaj natë me gjatë vitit, me një kongë popullore, një kombinim shumë i mirë, një ide që unë halasë e kombinim është për e herët parë, kombinim për e mirë, sonte, një ekip interesant me po, bukë i budokën shumë, e kombinu me tradit dhe moderne në natën me gjatë vitit 2021. Për ndëgjojmë une bashkë me juve. Faleminderit. Ai, s'po përzihet o për sereni, e u qartë na u kanë morë zotinit nërë veti. Na u kanë qartë o zotinit nërë veti, o bësha që roga qaj rustre qepi. Aj rusa i vogel po i piotit, je vëzjone ka ca po i shkon së kokut. Aj shkon së kokut e shkon së arshis, je shkon të i bletha baru të lëtise. Blin baru ti në te u këshini, o ama pat more shaci rognishin. A ma pat mërë kun shatë që i rogën, o te gjamija tu e falë gjenosën. E u falë gjenosën, poj te gjamija, o një monogës, poj di që bia. A një monogës, poj di që bia, o peje sojke që i momë gjia. I mëmë gjia qaj mu haqeri, o luftoj rusta qaj ju koj meri. Lufton rusta mor nam po bon, e u krisi pushka sin bash darhone. A i kërset pushka sin bash darhone, e u aman rusta po shjetën e tone. E u aman rusa po shjetën tone, o nale pushken se nomi në bone.
Na le pushken se na mi bone O u poshkon gjaku si ka sapone Ka sapone ote ka sopi A i vshkoj haberi sultan muratit E vshkoj haberi val sultan amitit O ta kam prethaj tu zor bejnishit E ta kam prethaj tu zor bejnishit O se mpat nxer more aj pej me zlishtit O mpat nxer pacit so kake O hafiz posha mor një bur plake O hafiz posha o një bur plak E poj që topat morinat mu zhlake Aj poj që topat ponat mu zhlake E kol ka boshin poj ty me floke E u ty me floke po floke vërt A kula ruse so me që mere Me qemer moret, me gjoma O, po thot rusta mor vete bona Vete bona mor se kam der O, kam njës luften me hyqimete E zok soj lufte po kush oj brini A i vruska boshim E vula i brahimi Haydi me neyde
juta. Lam
thash e dashur lam tu mir se thash te dua se te dua se ti jam dashur u moj vajz jetën me kalu te dua se te dua se ti jam dashur u moj vajz jetën me kalu dhe punojmë me to shumë ofër që shumë e shumë vite, e ajo është
Avni Selimim. Fillimisht gëzuar Avni këtë vit. Gëzuar edhe ty shpirtin. Edhe shoqëri që u kry fillimisht. Avni Selimi për ndryshë është miki joni, bashkëpunëtori joni i ngushtë. Avni. A e lov? Më ta thon drejtën po shpirtin. E di. E ki lov dyt. E di, ki ar. Ke ar pe Zvicrës që një javë dhe faktikisht jemi të punuar për këtë projekt që 2-3 muaj dhe çau kur rrezu. A je i lumtur të tregon kështu? Un jam i lumtur. Pasi që gjithçka ka shkuar në rregull, kështu që i kisha falënderuar gjithë këta që janë munduar prej stafit, prej sallës White Garden, i cili na ka dhënë mundësinë me realizuar këtë projekt, edhe gjithë ata tekst shkruës, autor, orkestrues, kështu që dhe këngëtar. Avni, sigurisht edhe me Lulën e keni këtë temë shpesh e bën këtë punë 18 vite. A ke mundur ndonjëherë me lënë vëllai këtë punë? Mos më punu më këtë punë, se është kohë e mundimshme, është kohë me përgjegjësi, kohë me risk. Pas im pyte këtë ko, që shemi lovën, kisha thëmë këtë vene kisha nalë. Oke, të pysë nese pra, këtë përshajsh, të një mandi e thuj ju. Urej e shqiptora viti në ri, jam një selimi. Urime viti i ri 2021, dhe është zoti që të nashkën barë, kështu që... Avni, falim dhe i shumë që ke qenë pjesë e këti projekti ka shtë malë, falim dhe nga zamër publik i dashër, une po e mbyllin këtu me Avnin, dhe shpesoj të shimin e vitin 2021 me pasë e një Mos e gjatë më shumë, vazhdo në skenë se për të predikush. Unë e kom kry skenën për këtë natë, veç që që keni punë tjera, vazhdo një vetë. Jo, vazhdo të titash, se për të predikush, për të predikush e tjera. Te e dyshi? Po. Natën e mirë, të këshyri një. Kush është mëre? Op! Pa! Apo me faso është bura? Shumë. Një me? A nuk jenë shpeja? E? Që ka dole? Kjo natë sonte këmë qenë krejt më ndryshe. Pse? Pse më ndryshe më? Ora, ka kalu 2 muaj. Gjdo emision, gjdo vitri, po? Ti burë valzon veç me këngëtare. Në bun jam, ti edin këtu. E kur dënë me valzu me mu na i herë? Të shpia zemrë, më stanin. Po thua? Unë jam bun për të pagunë. E jo sonte dojnë me valzu bashkë. E kam komën e thyme, le të shpia ku shkoj ma vunë edhe e bëm një pamenzët bukurin e bërë. Hajtë, kur shkojnë anë shpit të thejme dhe tjetërën. Për një me herë? Bravo! Bravo! Hajde se koma është nosh, ma! Me valzu, po thua? Po, po, pa tjetër. E din që në s'ka marak valzimin, po kur t'jam punë, të t'be kry punën, qa me po? Ani, bashkë që s'ke marak, na dojmë me bo. Shko të shpia, so vithiri, ju në bimë avonë, nga mu, mëse të pro. Ja, ja, nërmen se kemi. Shko të shpia, flasim, ani flasim Viber, më stanin. Po thua? Po mërë? S'po na punon Viber, mo. Do me valzu, po thua? Duhet. A ke vendos? Pa tjetër. A di me kuni do këty? A e din ti? Po, unë e po, po ti nuk di ja e din. E? Mirë. Me sfarë... Qka po ta mërë dhanja ty, be qka? Me qka dush, break dance? Qa po këqef? Jo, di qka ma letë, ma letë. Ma letë, okej. Qka kuj komës dhe? Okej. Hajde. Edhe për posë që dojnë me valzu, e kom një intervist me ty june. A ne ku dalë me te skele numër një atje? Ka dalë dalë, ka dalë dalë. Tu a? Po, po. A i sigurt? Pa tjetër. Okej. Oh, koma bre. E, le ma vonë bre se nështë ta botë ma mirë. Mirë është mirë. Po, kryetë dhe pak të ashtë i shkojtë në shpija botë, o, këna, që të ndonë mirë. Dhe gjëmë ole mu mësë u kesh. Pak, tu e tali. Shnosh. Shnosh, okej. Shprehu. Apo më tregon atë shkoj nërva është të këntarë në i herë ala ile? Këntarë të kena bashkëpuntorë të janë matë mjetë në botë. Po thua? Ti e din që na me ta përënë shumë dhe oferë dhe të natë mjetë i bojnë me ta pëse? Jo, jo, veç pytje dhe këta është ka dalë. Ma, okej, në falë, intervjiso ka. Po? Ha? Edhe? Vedhe këntarë të mira? Shumë. Ka mas për dëmë? Jo, jo, pesho? Shkon të pëshu tash kjo. Shkon të pëshu, për dëmë ty? Po për këto klikimet, qka po ta mërmenja, ku shko me dhe si vjetë? Qka po thu? Për Ta në të mirë, se jetë të shumë i kush për lezë ma shumë. Shijet bësë. Okej, okej, pëlloj me kaqë, mës të hapë mi shumë. Okej. Ta shojmë. Po e që kjo setër qka t'u bo krejt dzidza bre, ka ko në përqafove kaqë shumë, qka u bo. Lobi, mëj, lobi e ka po që shtu, me zvizdima, pëse? Se di, vëlla. Ti a ke këtu? Vesh t'u përqafu, të shkoj nata, së po di. O, nata, vit liri, o, i gru në kolet, jem duhe kesh peshella vetë si jim thojëm tërë. Me këngëtarë, U shkatëroa, vetë zotë jetin, vetë zotë jetin. Edhe ti jetin besoj, edhe ti jetin. Që shpa jetës? Ka shpa jetë? Shperë, vëlla. Bravo, bravo. Si që dërë. Ani, okej, okej. Kusht ka bu t'i gati? E, unë kusht më ka bu gati? Aha. E, unë i më bu gati tek
Arabic Salon. Oh, bravo, oh. bravo. Ska po të më pyt më? A ku intervista hala jo? Jo, bol është është program festive, mos ta të projma. Bravo. Ja, dhe jesim. Ja, qika që? Po. Hajde pa shpesh me më në intervista. Ku? Hajde më rëgzuar viti i ri 2021, duke shprosu dhe dëshiru që ky vit do tjetë më i mirë dhe më i sukseshëm se viti që po e lëmë pas. Nga unë dhe shpëtimi, gëzuar me Kosovë Show. 2021, a shkojna me marketing pak të fundit për këtë emision festiv? Thuj marketing, qështu? Marketing. Edhe njerë thuj e për mu? Hajte bashk. Marketing! Atmosfera me minë në botë për ndonë në Kosovë Show sa në të një atmosfere shkelqyshme, publiku besoj që për ndjen këtë atmosfere me këngëtarët me të mirë të troje shqiptare, me një ambient të bukur, jemi këtu në studio numër 1 të në Kosovë Show Festive, bashkë me mua, është nona apo nena me bukur në vitin 2020. Shoki, faleminderit shumë për këto fjalë të bukura, për më vjen shumë mirë, që jemi bashkë prapë, edhe që o ka shkon zjarë këtu, si gjithmonë në ato që organizon te, që marrin pjesë. Na ke mungu vitin e kalumë, a kemi atmosferën për teje njësoj, si që shumë shumë i po dy vite tjera, një projektet flak, 20-30 milion, në mëndë, Pimorin kongë të në mandi bugare, greke, po bëhët, lëmësh Balkanin, po bëhët, kështu. A kemi të njëtën projekt edhe në këtë vetë publik. Më falë jutë, ka dojmë të regu di shka jutë, ka është qaqë detajiste, qaqë shumë kërkon, po në fund të një përlemeja pa e këtë halal se shpërblejet me shikushmëri edhe me atmosferë. Një majo që e lodhi tu me kërkesa, shpëtim Valtor, shpëtim po, Tuponin, shpëtim këto, shpëtim ato. Më të njërin s'kin. Po gjithë mu... jo, i shola. Për humor? Na veç për mirë munon. Gjithë. Gjithë mu munon a mi dhonë maksimumin, edhe si vjetë jo njëtën pun e kombo. Si gjithë mu edhe një dishka nuk e të regoj shpëtim, unë ja bëj surprizë. Do më thonë, a i ndëgjën veç në skin. Musa nuk e ato materialet që i bion. Si vjetë nuk valzoj, prasë nuk dhjetë që shkëtë ka me bëhatu. Si vjetë jo me valzu, po mu dridh e me ta dridh belin ti bashkë me mu. A i sigurët? Po që farë belin të i dhe kë jam i dridh të është i holë. Edhe mas ne folim 30, 40, 50, do më thonë të qëtu shifra. Milion shë? Pajt për milion lase për... Për kësit, po, për i për juar bon. Ylka, a i gati me kolë atmosferen? Jëmë gati me jopë maksimumin. Bravo. Mi kolë, kolin ata që na... Dhe gjojnë, bravo, në shikojnë. Publikit dashur, eshtë rikëthi Ylka Kuqi, një mike jo, një këngëtare madhe, në Kosovë Show, shkojmë bashkë ta, që pëthojnë ta kolë me atmosferen. A i gati? Gati, para se me fillu, a mu i veç një falenderim me bo për ato që ka punu një shtresh si gjithmonë për potpuria që i sjeli, është Drinor Zymbiri. Profa. Profa, e falenderoj që jep maksimumin që ma lexon mendjen edhe bashkëpunimi gjithmonë mas ne i ka sukses. Falenderoj shumë. Edhe ja hajmë shpirtin, më në dhune prej pejta në anë dhe gëzuar. Publikit ashtë shkojnë me atmosferë, gëzuar. E këna kry? Ai, se
shiet, krejt pëshiet. Diaspora kër mungon, ajo pun o vla po dihet pata hiq nuk bon. Me të vera na vjen kahtera, vjen katera plot lezet. Ata dimrat na i bojn pran vera, oh e kan vendin e vet. Mur beqarin e mer mali i ka planet vjet për vjet. Nanës vetme i apur balin kur vjet të shmija e vet. Shur plot në sli. Ja ka i nati zemra që ka vdek e gjall, se ata për neve janë fati. Pasha zotin kem shumë mal. Na mermali se ja din në rënin, vinte shpia sa herë që mujn. Ata flak, flak e bojnë venin, hapat krejt një soj i lujn. E mer mali i ka planet vjet për vjet. Nanës vetme i apur balin kur vjet të shmija e vet. Gur beqarin e mer mali për familje e shoqëri, se amra ne ka të mushur plot në sli.
ta fal, lasëm lëndon ti, se shpirtin krejti ma ke ma. A i po lun, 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 ta shtisi me ja bo e mi e ra un, për do po luj, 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 luj un, dhe veç ti zemër t'kam. A i po lun, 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 ta shtisi me ja bo e mi e ra un, për do po luj, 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 luj un, dhe veç ti zemër t'kam. Aman, aman. Pjesë mbas pjesë në këtë notë shumë gjatë përsonte dy mysafirët e tjerë special nga nën Shqipëria dhe nga nën Kosova, Lori dhe Krenari. Mirë se na erdhët këtë notë gjatë. Mirë se ju gjeta. Gëzuar, mas pari, gëzuar, gëzuar. Notë e gjatë, vit i ronë, me plot probleme, po njerëzimi prapë feston. Vjeni moment ku du të festu. Mund të vujmë një kutë gjatë, për prapë këthejet jeta... distancë, po Lori, këtë vit i ronë për ty sigurisht. Si për gjithë. Vit i vështirë. Menduam që do i lenin të këqijat në 2019, se dhe ai nuk ishte vit i lehtë, me gjithë ato që na ndodhën, po asnjëherë nuk i dihet se çfarë ndodh në jetë. Kështu që ne duhet të jemi gjithmonë të përgatitur për çdo gjë që na vjen, edhe duhet ta marrim me shumë qetësi edhe me shumë maturi. Kështu që jeta vazhdon edhe unë dëshiroj shëndet, shumë, shumë, shumë shëndet për të gjithë, lumturi dhe qoftë, do më thënë, ky vit i fundit i të këqijave të njerëzimit. Keni orë me një kongë, me një kongë sonte për nusën që i këndohet nusës. Po, nusës e vëbëndë. Oshë nusja, nga na vjen nusja në këtë kongë? Nusja na vjen nga Shqipëria, kusë e dhëndri. Nga Kosova. Krenar, do më thënë, ti ka këndë rolin e dhëndrit këtë rast. Një dhëndrë Kosovë. Lori, ti gojëmot jenë Kosovë këtu. Po, kam 17 vjetë që jam Kosovë. A do bosh nusë e Kosovës për një me? Po pse jo? Kur? Nuk kam thënë asë njerë. Bare tani, ato janë punë të Zotit, kështu që shpresoj. Jo, për një dhe tuat pak, jo dhe tuat janë pak. Jo, Zotit, po dhe tuat pak. Po, është të vërtet që janë dhe të mijat, po nga një herë të tënë që është kismat. Krenora, e martum? Po, po. A, e pas ke kry. E pas ke kry. Ka edhe një djalë si zemër. Krenora, që është mi këndu nusët për Shqipëris, që fa ndjeni ishë kështu? Nusën e këtë Kosovës, tash? Nusën e kam të Kosovës, po. Okej. Ndjenja e mirë është mi kënu nusës nga Shqipënia. Kështu menja me në rusë të kahim? Ja, Kosovë Shqipëri. Njëra për momentin jo. Urënja u Shqiptarë vitin e ri dhe ta ndëgjojmë kongën se bashku. Urime zgjithë Shqiptarë. Lori, Shqipënisht uroja kështu. Gëzuar të gjithëve, paqi shëndet, lumturi dhe gjithë të mirat në familjet tuaja. Gëzuar. Shqipnia, prej kur zoti na ka falë.
ti bashkojmë troje, qysh po i bashkojmë zemra. Dandri i thët fjallë ton, e nga syni piko i loti, i e Shqipni e dashur moj, ty të bekop zoti. Dandri nga Kosova, nusja nga Shqipnia. Po thot nusja po bashkohen, to trojet e mija. Dandri nga Kosova, nusja nga Shqipnia. Prej kur zoti na ka val, na bashkoj dashnia. Pënguan për
po të dua unë, bota le të flas. E ata që s'kuptuan, zotin e ti vras.
atmosferë mas atmosfere, në këtë natë gjatë. I kam dy penjan këtu, dhe kur bohën dy penjan bashk, dikush më tha, i dalin brinat, a që është ta lami se s'pedi, a zvet, a mo, sonte atmosfera është tena shumë mirë. Shpesojmë që tjetë gjithdo familje shqiptara kjo atmosferë festive, edhe pse e thamë disa herë sonte që kemi kalu një vit jo të zakonshëm, po shpesojmë që kjo natë, se pako tjetë natë dhe me mirë e këti viti, e bashkë me mua tash, Albina, Kelmendi, edhe Azemi, dy këngëtarë nga rrafshi Dukagjinit, nërvadës që thojmë na aja ona jonë, mirë mbrëma dhe mirë të herët në këtë natë festive, Albin. Mirë mbrëma shpëtim, mirë si po ju gjejmë. Si ka leo dhe sonde? Mirë shumë, është në atësish dhe herë me qenë mesin e juj. Edhe për neve është në atësimet posë të mesin tonë. Po fulli edhe në emër të Azemi se s'ka mikrofon. Azemi t'ja jopi mikrofonin ti, se aj mikrofon është për të dytë, si ku ishte ndani për gjysë, me që atë zekë një kongë bashkë, një potpërin, vakt, edhe një përvonin me sajë është i përbashkë. Një përvonin me sajë është. Bashkëpëllimi pari i juve të dyves, për më ndokët profesionali kështu. Atë poli. Pol. Na me Azemi njemi rritë bashkë, okay. Njemi shumë më të kështë që... A po kongë s'kemi bo bashkë? Po kongë s'kemi bo, kemi këndu bashkë për vendet ndryshme. Fandjeni po, është me knu dy pejon bashkë, që shbon vlo dy pejon bashkë, të kuptoj. Se me knu pejon, a mas pak ti pejon jena. Shka jeni ju? Katënar të bejë. Katënar, ja. Katënar, rëp. A zem, që shkallove me Albinën në këtë këtë projekt që sonde kena me ndëgju zë bashku? Po, në kuptoj dhe kom prit që kam edhe Almir, Albina tash, një profesioniste, edhe kemi provoj bashkë në shumë herë kemi këndu edhe këtu që se kemi pas asë problem, po edhe juve faleminderit që kemi pas nderin të jemi në misionin tuaj. Është kënaqësi për neve. Albina, uroja u shqiptarëve këtë vit 2021 që tjetë vit që pare me ndonë ti për këtë shqiptarë? Spari unë gjithve ju uroj shëndet, rollë të parë, sepse shëndet është mbi të gjitha, edhe veç uroj të mos jetë si këtë viti që e lam pas. Që e lam pas. Tjera të qka dhe që tjetë apet ma mirë, kanë me qenë. Ka keq e ma keq, ka mirë ma mirë. Shpesojmë që tjetë vitë zakonë shumë. Vesh pandemija mos të vazhdojmë. Pandemija ka me kalu, me anën të Zotit, edhe duke i respektu masat na dhe uzimet e Ministrisë së Shëndetësisë. Faleminderit që keni qenë sonë në këtë natë festive. Shpesojmë që ka nga juj, ka me qenë, Albin, si e vitë kalu me ma shumë. Gjithmonë, kem qef ma shumë. Gjithmonë ma shumë, bravo. S'kena për ju dhe. Faleminderit shumë. Gëzuar. Gëzuar. Diaspora kër mungon, ajo pun o vla po dihet pata hiq nuk bon. Me të vera na vjen kahtera, vjen kahtera plot lezet. Ata dimrat na i bojn pran vera, oh e kan vendin e vet. Nur beqarin e mer mali i kop vjetë për vjetë. Nanës vetme ja pudbalin, kur vjetë të shpija e vetë. Gurbet qarin e mer mali për familje e shoqëri, se amran e ka të mushur plot dasli. Ja ka i nati, zemra që ka vdek e gjall,
se ata për neve janë fati. Pasha zotin kem shumë mal. Na merë mali se ja din rënin. Vinte spia sa herës që muin. Ata flak, flak e bojnë venin. Hapat krejt një soj i lujn. E merë mali i ka planet vjet për vjet. Nanës vet me i apur balin. Kur vjet të shpia e vet. Gurbet qarin e merë mali për familje e shoqëri. Zemra me ka të mushur plot dëstri. Yeah.
qash do babës më rëzin Po martohesh me dashni Këna su mori bi Nos qajnu se, mos qajnu se Mos e tër ljotin si ljum shkote baba Për qatë po jeshu Mos qajnu se, mos qajnu se Se me qef martohesh do Se po drillet Buze ku qep Se na bon me lot Oh, se na bon me lot Se harro fjallën në tem Je edhe lati jem Mos qajnu se, mos qajnu se Mos e tërdh ljotin si ljum shkote baba Për qatë po jeshu Mos qajnu se, mos qajnu se Se me qef martohesh sot Se po drillet buze ku qep Se në bon me lot Se në bon me lot Mos e tërdh ljotin si ljum shkote baba Për qatë po jeshu mos qajnu se Se me qef martohesh sot Se po drillet buze ku qep Se na bon me lot Oh, se na bon me lot Larga ti të jem Se të du me
shpirt të gjithve unë ja them. Unë e pranoj se nuk mundem pa ty dashnia e zemrës e ti. Në zemër më ke prek ti mua e unë me shpirt të dua. Vetëm ti jetës kuptimi ke dhonë. Në zemër më ke prek ti mua e unë me shpirt të dua. Dhe thellë në zemër të mbaj. Në zemër më ke prek ti mua e unë me shpirt të dua. Vetëm ti jetës kuptimi ke dhonë. Në zemër më ke prek ti mua e unë me shpirt të dua. Dhe thellë në zemër të mbaj. Qyrëm sa keq jam pa ti, sa po vun zemra për dashni. Sa lëton siri për ty ama, sa të dua o moj gjam. Qyrëm sa keq jam pa ti, sa po vun zemra për dashni. Sa lëton siri për ty ama, sa të dua o moj gjam. Ti po lumë praj me jem, nga një herë po më këshirë. Ndështa edhe e kuptove që nuk jam shumir. Qysh mu kon miroj zemër, kur ti nuk më flet. Kur e di që s'don me më fol, e as nuk e ki njet. Qysh mu kon miroj zemër, kur ti nuk më flet. Kur e di që s'don me më fol, e as nuk e ki njet. Këqyrëm sa keq jam pa ti, sa po vun zemra për dashni. Sa lëton siri për ty ama, sa të dua o moj gjam. Këqyrëm sa keq jam pa ti, sa po vun zemra për dashni. Sa lëton siri për ty ama, sa të dua o moj gjam. Ti po lumë praj me jem, nga një herë po më këshirë. Ndështa edhe e kuptove që nuk jam shumir. Qysh mu kon miroj zemër, kur ti nuk më flet. Kur e di që s'don me më fol, e as nuk e ki njet. Qysh mu kon miroj zemër, kur ti nuk më flet. Kur e di që s'don me më fol, e as nuk e ki njet. Këqyrëm sa keq jam pa ti, sa po vun zemra për dashni. Sa lëton siri për ty ama, sa të dua o moj gjam. Këqyrëm sa keq jam pa ti, sa po vun zemra për dashni. Sa lëton siri për ty ama, sa të dua o moj gjam.
qen kur dhe zon Me i nati ma shi qon Po ti mos u frigosh Piti veç ti të do Po qen kur dhe zon Me i nati ma shi qon Po ti mos u frigosh Piti veç ti të do Kosovare i nan, amanet i Makelan Mos e lep
rezervoj e datën, mysafirt me i thir, do t'a bëj më i nëndasmën më të mirë. Kosovarje bukur, ka me thiroj nan, një për me së gjyshe kanë me than. Një Kosovarje i nan, Kosovarje i nan, haman e ti ma ke lan, mos e le pa e marë ti më ke than. Një Kosovarje i nan, Kosovarje i nan, haman e ti në vend me shu, asa mirë kur shqip më thot të du.
Draste ve guton kush po qanem Qan si se zaun për jarane Qan si se zaun për jarane Dush ke barone mal po i thane Që ma ke dhane Kur tani tho ishe zanin tane Ndek me kan tho ishe qohen në kame Të besova se të deshtam
dashuri. Më mashtruan si të cu, si të cu, që ashtë shumë ju, kam besu ju, kam besu. Më prëmë të dhe dashuri, pa ku fjetash, ku mbetë ti.
për hatrin e tane, sa për hatrin e te maman, sa për hatrin e tane. Mersi, prej sa vajt derin drek, kam pri
qiko me vzate Qka u po puna me ty A harova të mërzi Mos me ndo se me mullu A e din me kën kepu Mos u ban lullen me fer Mos me zonën as një der Jam t'jall, trim t'aji Zur me ban kush fjallën dy Serios jam le t'ashni Me mnujt bisht pak se salti Jam t'jall, trim t'aji Zur me ban kush fjallën dy Serios jam le t'ashni Me mnujt bisht pak se salti Se jo më rëzit Qale me fotografi Andër isho ata sy E po lutem na të dit Veshta sho se jo më rëzit Puthja fundit më ka vra Më ka vra O si plumbim balë me në ra Balë me në ra Pas ka qitë për latu mirë A se sho e as ku dzoj me Puthja fundit më ka vra, më ka vra O si plumbim balë me në ra, balë me në ra Pas ka qenë për latu mirë A se shoj as ku dzoj me thirë Krejt qka zemra kishte Sosht me mua por dashni e kam Edhe njëher du me pa Me i than që du hala Leta din sa shumë po vuj Se mi than kur qysh po muj Edhe njëher du me pa Me i than që du hala Leta din sa shumë po vuj Se me i than kur qysh Puthja fundit më ka vra, më ka vra
O si plumbim bal me në rap, bal me në rap. Pas ka qenë për lap të mirë, as e shoj as ku dzoj me thirë. Puthja fundit më ka dhra, më ka dhra. O si plumbim bal me në rap, bal me në rap. Pas ka qenë për lap të mirë, as e shoj as ku dzoj me thirë. Vai, vai, holly, welcome, sir.
natës lash, në mes natës lash. Lam të mirë se thash, e dashur, lam të mirë se thash. Në mes natës lash, në mes natës lash. Lam të mirë se thash, e dashur, lam të mirë se thash. Të dua, të dua, ti jam e dashur, u moj vaj, zjetën me kalu. Të dua, të dua, ti jam e dashur, u moj vaj, zjetën me kalu. Thank you.
vimet mar. Nëse son të del me mu, kur për jetë s'ke me marru. Atmosfera bohet zjar. Nëse son të vimet mar. Nëse son të del me mu, kur për jetë s'ke me marru.
qka dash një zemram. Fjallve më të bukra nuk ju vijën në emram. Zemër e shpirt, loqke dashni. Po më duken pak, pak me të thonë unë ty. Dashni pa fjall, dashni e vërtet. Krejti kisha fal, veç me të pas për jet. Dashni pa fjall, e pa emra plot. Me shpirë të du, o, oh, pashat ma dhinë zot. Dashnia jem, e huja mu ke bo.
të dëmë halo Dashnia jem, o nuk e bo e huj Me të harru kur qysh nuk po Publik shqiptar, faleminderit që na keni shikuar 12 muaj të këtij viti 2020. Faleminderit që ishit me ne këtë natë të gjatë bashkë me kret artistat që performuan këtë skenë gjigande në White Garden. Faleminderit partnerëve tonë që janë të shumtë, sponsorët tonë të dashur që reklamojnë dhe suportojnë emisionin Kosovë Show. Faleminderit ekipës gjigande të Kosovë Show për realizimin e mrekullueshëm të këtij emisioni. Faleminderit stafit teknik që realizoj mrekullisht këtë emision. Faleminderit krejt atyre njerëzve që ndihmuan në realizimin e kësaj note të gjatë, kompozitor, producent, tekst shkrues dhe shumë njerëz të tjerë që sonte ndoshta mund të hyjnë hak, mos i përmendni të gjithë, por do t'i falenderoj nga zemra secilin nga ju që e ka hedhë nga një pikë ujë këtë det
të madh. Faleminderit i dashur publik, faleminderit të dashur ju që ndihmoni këtë emision. Faleminderit shumë nga zemra edhe një herë stafit ton realizues të këtij emisioni Kosovo Show. Pjesë e pandashme e këtij emisioni është Avni Selimi, që falenderojmë shumë për mundin dhe sakrificën. Faleminderit moderatorit me të mirë shqiptar që ishte pjesë e këtij emisioni me ndihmën e tij të pakursyeshme, Labinot Gashit, labit ton të op labit të kahmëtshëm, të kahershëm 18 vite në skenë. Faleminderit shumë edhe një herë, do t'i përmendim me emër stafin ton që është 24 orë në punë, duke filluar nga Lemi, Cimi, Arbnori e shumë të tjerë, Arta që është pjesë edhe imja, edhe e kësaj skene, edhe këtij emisioni, të gjithëve nga zemra faleminderit. Faleminderit shumë që ishit bend i mrekullueshëm sonte në këtë emision. Jeni lodh shumë, po nota më e gjatë e do në do lodhje. Faleminderit White Garden, faleminderit dekorit të kësaj gjigan dhe kësaj sale, VG Dekor, faleminderit gjithëve. Shpresojmë që ky vit që po vjen të jetë vit i begatshëm, i shëndetshëm dhe pa hallë dhe pa brenga. Shqiptar në këtë botën, gëzuar këtë vit, 2021, paqe, shëndet dhe lek. Natën e mirë nga në Kosovë Show dhe një ekip gjigan dhe madhe në prapaskin, faleminderit tonëve, faleminderit krejtëve, faleminderit të gjithëve, po thamë tri variantat sepse kështu po më pëlqen. Natën e mirë, shihemi në vitin 2021 pas një pauze 10 ditore. Natën e mirë.